Mysafir sonë të kemi hoxhën e nderuar Alia Shani, i diplomuar në Medinën e Bekuar, në fakultetin e hadithit. Mirë se erdhe hoxhën e nderuar. Mirë se gjetëm, Allah ish për lefë për ftesën. Allah i dash sukses. Amin, faleminderit. Hoxhë, temën të cilën sonë të përdu me diskutuar është pendimi. Shpesh feja islami ka dhënë rëndësi pendimit. Shpesh e hasmi në për hadithe, hoxhallarët e cekin, pendimi. Atë shumë pendimi përmenët në për ligjerata, sa që edhe radio pendimi, Allah ishtë për letë për punën që e bëjë, më dhëmë edhe një radio e kime, radio, me këtë ime. E për fillim, a ka mundësime në tërgu diçka për pendimin? Po, bismillah, alhamdulillah, salatu wa salamu ala rasulillah. Pendimi si koncept, realisht ti e përmendet diçka e cila shumë e rëndësishme, se Allahu Gjellu Ale i ka dhënë rëndësit madhe pendimit. Kjo nga se, Islami si feje nuk trajton vetëm disa çështje të caktuara të jetës njerëzve, po e trajton njeriu si krijesë me gjithë paketin që ka njeriu, do të thonë me gjithë problemet e tij, me gjithë mirësitë, me gjithë veset dhe virtytet. E një prej aspekteve të rëndësishme të natyrës njerëzore është se njeriu është i gabueshëm. Për këtë shkak, kur të merret parasysh kjo, që çdo njerëj në këtë dynjë gabon, me dojë mos që ky gabim me patë mënyrë për ta përmirësu. Andaj Allahu Xhellahu Ala ka zbrit një koncept të plot, i cili zë një vend të madh të literaturës tonë, të cilin ne e quajmë pendim ose teube. Dhe për këtë ka argumente në Kur'an, e ka argumente në hadithet me amedit Allahut, sallallahu alaihi wasallam, për shkak se kjo realisht trajton një pjesë të madhe të natyrës tonë, kullu beni ademe khata, thot për nga meri Allahut, sallallahu alaihi wasallam, të gjithë bitë ademit, të gjithë, pas një përjashtim, të gjithë bitë ademit janë gjynahqar, janë gabimtar. E tash kur të bjen njeriu në këtë gabim, a duhet Allahu Xhellahu Ala me zbrit dispozita dhe mënyrë se si del njeriu nga ky gabim? Po, Allahu ka zbrit diçka që quhet pendim. Ajo është mekanizmat dhe metoda për dalë njeriu nga diçka e padëshirueshme për të dhe nga diçka e padëshirueshme për Zotin e tij Xhellahu Ala. Për këtë shkak ti gjenë Kur'an, ajetet shumë, të ku Allahu Gjellu Ala nëzit në këtë gjë, në pendim. Thotë Allahu a ju besimtar, tubu ila Allahi te ubet e nasuah, o ju besimtar, pendojuni të ka Allahu me pendim të vërtet dhe të sinqertë. Pse? Për shkak se nuk mjaftohet Allahu Gjellu Ala, po edhe nuk është, do me thonë, originale, që njeriu të pendohet nga pamja jashtë me ti, po pendimi tjeti sinqertë dhe i vërtet. Për këtë shkak Allahu e potencon dhe thotë nuk është çdo pendim, ka pendim dhe pendim, e kupton? E Allahu don nga ne originaliteti gjatë pendimit ton. E ky trajtim kuranor, do me thonë, na tregon neve që Allahu Xhellahu Ala nuk don vetëm se mirëqenjen e njeriu në dynjë dhe në ahiret. Për shkak se pendimi si koncept, jo se na bën neve të rahatshëm në dynjë. Ne e dim që ai që pendohet sprovohet, apo? Bindem, jemi të bindur në këtë gjë. Mirë, po ne gjejmë rehatin, pendimin tonë dhe Allah në dynjo, po që është ma e rëndësishmja, gjejmë lumëturin tonë, pasi të desim dhe shkrim të ka Allahu Xhellahu Ala. Për këtë shkak gjejmë gjithë këtë vend të madhë në fejnë Allahu Xhellahu Ala, për një koncept të rëndësishmë i cili që të ube, pendim. Allahu Ala, mendoj se atë që e përmende që egzistojnë radio dhe egzistojnë literaturë, kjo vetëm se për shkak se hapi 2-3 faqe të Kur'anit do të gjesh teube. Hapi 5 faqe një hadith do të gjesh se feja Allahut sillet rreth trajtimit kësaj problematike e cila kthehet natyrën njerëzore, se unë edhe ti tash si dalim prej këtu do të bëjmë gjinë Allahut te barekota. Madje çka është interesant, se Allahu Xhellahu Ala nuk ka përjashtuar nga ky përgjithësim. Kur thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kullu bani adama khata, të gjithë bitë ademit, madje edhe pejgamberët e Allahut me pajtimin e gjithë dietarëve kanë bërë mëkate të vogla, edhe pse janë të vogla, megjithatë janë mëkate. E kupton? Që na tregon neve se kjo pjesë e natyrës tonë njerëzore, me do e mos të ketë mënyra dhe mekanizma të përmirësimit, të cilat ne i quajmë pendim ose kthim tek Allahu Xhellahu Xhelalu. Shumë mirë të cekë se ka dikush po shitet me lajë, a di? Në emër të qortimit, a di? Ka dalë se ketë kena gjunoj, nuk kena me lajë. Vallaj çashtu është. Unë me të ushit ty me la që fillimisht e din natyrën teme njerëzore. Dhe e din se ajo çka unë ta shes në përgjithësi në takimet e para, në takimin e dytë dhe tretin, unë e ti i shesim njëri tjetrin
njëni tjetrit produktin më të mirë që e kemi. Mirë po në vazhdim një jetën tonë, ne ishojmë edhe produkte tjera, jo të mira, të veprave tonë. Mirë në shku shkejnë. Po, për këtë shkak, ti e njeh dikënd me cilin ke biznes, me cilin jeton afër shumë më mirë se sa që më njeh mua. Pse? Se sa herë që unë takoj, qes ty atë më të mirën që e kam. Po ai tjetri s'mund të tash ese më të mirën. Pse? Për shkak se ti ja din dobësitë e tija. Edhe njeriu i cili këshillon dikënd, edhe duhet këshilloj. Po patjetër. Ne do me thonë këshillën, këshillën duhet të shihim si çështje jetike në mesin tonë. Edhe duhet me u këshillu, megjithatë. Gjatë këshillës duhet ta marrim parasysh këtë natyrë timen dhe tanden. Do ta marrim parasysh se un boj gabime dhe ti dhe në hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka thon ed-dinu an-nasiha. Ed-dinu an-nasiha në transmetim që ka thon 3 herë. Qulna limen ya rasulullah, tha feja është nasihat. Tham për kë o i dërguari Allahut? Qale lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li aimati al muslimin wa ammatihim. Tha për Allahun, librin e tij, të dërguarin e tij alayhi salatu wasalam, dhe për prijesit e muslimanve dhe masën e gjërë të njerëzit e rëndom, do me thonë. Fjale në nasiha, tek dietarët kanë thonë kështu, në nasiha tu është që t'ja japish hakun dikujt tjetër, hakun që e kënë dhe i dikujt tjetër. Andaj në nasiha, andaj Allahut është të besosh Allahut. Në nasiha, andaj librit Allahut është të ledzosh, të meditosh, të punojsh, po do me thonë. Nasiha, andaj pe amerit Allahut, sa sërmi janë katër gjëra. Ta besojsh na që ka lajmëru, ti bindesh na që ka urdhëruar, të largosh nga ajo që ka ndalu dhe të mos adhurosh Allahun vetëm se me atë të cilën ai alayhi salatu wasalam e ka ligjësu. Tamam ndaj prijesit muslimanëve që janë prijesit halifet e drejtë dhe prijesit e muslimanëve dhe dietarët e tyre, kena një obligim ndaj tyre. Po ndaj masës gjërë, ndaj muslimanëve të rëndom, obligimi jon është se ne tek vllau jon musliman shohëm pasqyrën tonë. A ke pa dikënd i cili merr ku ta diun, ai thoni pincet ju? Po po. Edhe me pincet duke shikuar pasqyrën i nxjerr syt e tij? Jo, nuk i nxjerr syt, është i kujdesshëm. Pse? Se shikon pasqyrë, e sheh veten e tij. Edhe kjo pjesë këndej që ai punon me pincet ose ku ta diun, i shkurton flokët, është i kujdesshëm se e din se çdo lëvizje e gabuar e dëmton pasqyrën apo atë. E dëmton atë, nuk e dëmton pasqyrën. E muslimani me ardh me këshillu dikën tjetër, ai realisht duhet me pa veten e tij në pasqyrë. Do me thonë, unë kur të këshilloj ty, jam të e pa vetën time. Djetarët kanë thonë, realiteti nasihatit. Fjellës e nasiha, nuk është dobija që arrin ai të cilit i bët nasihat. Është dobija që arrin ai i cili i bën nasihat. Me fjallë tjera, kur unë këshilloj dika në përmirësimin e ti, shoh përmirësimin tim, jo të ti, e ti a e paramendon dika i cili bën çmos ta përmirësoj ata, më nuk shikon përmirësimin e ti. Jo, realisht përmirësimi i ti nuk është i ti, është i imi. Mu më konvenon që ti t'jesh i përmirësum. Jo ty, pastaj vjen ti. Dikush mund të thotë, po kjo është pikpamje egoiste. Nuk mund të themi me një aspekt se është egoiste, e kupton. Megjithatë, nëse ti e shikon çështjen kështu, edhe ai tjetri, të gjithë ne te vllau jon, te motra jon shohim veten ton. Nuk shohim filanin edhe alanin edhe atë tjetrin. Ja. Për këtë shkak ne s'mund të shihemi as kujt diçka që s'jemi. Sa më original që jemi, sa më sinqert jena në nasihatin ton, aq më shumë Allahu xhelalu ala shon bereqit. Alhamdulillah. Po inshallah. Si të pendohem? Pyetja është e plot. Po. Pyetja është shkurtë, më e gjatë. Shkurtë, po unë përgjigjem të gjatë. Si të pendohemi? Wallahi, me këtë pyetje kanë ardhur njerëz tek pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam. Dhe kanë thonë, çfarë të bëj, ja Rasulallah? Ndoshta nuk e ka thonë pyetjen dhe fjalën si të pendohem, mirë po gjendja ati, si me i thonë, ja Rasulallah, si të pendohem? E pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam i ka dhënë se cilit prej tyre atë dozën të cilën ka qenë nevojshme për atë. Ai i cili është njeri i cili është në fund jetës së tij dhe në shtrat të vdekjes, ka forma të pendimit. Dhe ai i cili është i ri dhe 20 vjeçar dhe i fortë ose 30 vjeç, mendon që ka arrit me intelekt shumë, në aspekt fizik shumë, ai ka forma tjera të pendimit. Megjithatë, ajo që i bashkon gjithë ata është se edhe ai plaku që është u vdek, dhe ky i riu i cili ka 33-34 vjet dhe është i fuqishëm, maksimumin e fuqisë intelektuale dhe fizike, ajo që i bashkon dhe kanë element përbashkët është se janë gjynaqar dhe Allahu te barekotal. Bile dëgjoj këtë thënie të Ibn Kaimit. Ibn Kaimi në
Në tefsirin një prej jeteve, ku Allahu Gjellu Ala flet për sahabet dhe se Allahu i ka fal ata, në kthimin e tyre prej betejës e Tebukut, dhe ti e di që beteja e Tebukut është beteja e fundit e madhe për nga mbetit Allahu s.a.s. Se në basa saj për Ameri s.a.s. vdes për para cilës betej, kure dërgon në Usame ibn Zejdin radiallahu ta'ala anhu, ndron jetë. Beteja e Tebukut është, mos themi e fundit, prej betejave të fundit të mbaja. Në të cilat merë pjesë për nga mërë Allah, tash kthehen muslimat nga kjo betej, atje kënë qëndru, sam kujtojt, në shtagabim jam, po sa e di unë, 21 ose 22 net, bujti, në betejnë e Tebukut, pando një takim më armiku në mënyrë direkte. Me gjithat, Allahu ka qujtë fitore. Dhe tash muslimat kthehen nga kjo gjihat, në rukët Allahu te bare kotale, kthehen në Medine dhe Allahu i lajmron për nga mërin Allah, dhe sahabet që Allahu ju ka falë. Dhe është i kënaqur me ta. Mirë po ka përmend dy falje Allahu te bareke ve teala. Falja e parë, thot Allahu i ka fal, thumma tab Allahu, thot dhe pastaj Allahu i fali. Thot Ibn Qayyim rahimahullah, Allahu ka përmend dy falje. E para është falja që Allahu te bareke ve teala e ka shkruar për robin e tij. Në moment që ty Allahu ta ka mundsu me u fal, dije se Allahu të ka përzgjedh. Është përzgjedhje prej Allahut, Ibn Qayyim e thon teube të teufik ose teufiku ila teube, rruga të cilën ta ka hap Allahu drejt teubes. E din sa njeriu do të pendohet, po s'ka mundësi me u pendu. E sheh vdekjen me sy dhe s'ka mundësi thot la ilaha illallah. E sheh të keqen me sy dhe s'ka mundësi thot la ilaha illallah. E dikush do me thonë qesine rri rahat, nuk është shumë i sprovum, nuk ka shumë problem, me gjithat Allahu ja mundëson të pendohet në atë ditë. Dhe pendohet tek Allahu sinqerisht. Dije se në moment që Allahu ja ka mucu ati teuben, do me thonë Allahu e ka marat dhe i ka thonë o robim, ti je për zgjedhurve të cilve Allahu ju ka mucu pendimin. Jo çdo kujt i mucot kjo. Dhe kjo është shumë e rëndësishme që njeriu kur të ndjen pishmanlëk për një gjina do të thotë elhamdulillah për këtë pishmanlëk. Unë shka jam më i mirë sa i tjetri, çka është ai tjetri më i mirë sa ai tjetri? Allahu ty të ka përzgjedh që ta ka mundsu me u pendu. Lloji i dytë i teubes, sot i bën kaimi. Thumma tab Allah. E më pas Allahu a fali atyne. Çka u fali? Ata vetë se u penduan. Do me thonë më pas Allahu u a pranoi pendimin. Dhe kjo është hapi i dytë, sot i bën kaimi. Po që se Allahu ta ka mundsu me u pendu. Atër lyp prej Zotit tënd, o Allah, pranoje këtë pendim nga unë. E nëse Allahu e pranon edhe këtë dytën, që në përgjithsi vjen mbas parës, që në përgjithsi, se përzgjedhja Allahut nuk është e kotë. Allahu ta ka mundsu me u pendu, dhe ti sinqerisht je pendu, në përgjithsi vjen dhe e dytë, Allahu thotë thumë tab Allahu alë. Ti paramendoj këtë skenar, pejgamberi Allahut. Allahu këtë ushtrije ka qytë Gjejsh el Usra, ushtrije vështirësisë. Janë raskapit dhe janë lodh njerëzit. Nxehtin më të madh mbi 700 kilometra i kanë kaluar kanë. Kanë shku 22-3 dit, 21 ose 22 dit, kanë qëndru atje në bujti, dhe janë këthy të friksuar të raskapitur. Gjatë rrugës ka pat njerës të cilet kanë dalë prej imani, e dini këtë gjë? Ka pat njeri i cili ka dalë prej dinit Allahu te barekutal. Janë këthy në Medine dhe Allahu i thot, unë tash ju kam falë. Si me thonë, nuk ka arritje më të madhe për njeriun, se sa që Allahu me ta mundësu të pendohesh, dhe sa që Allahu të thot pas kërkesës tënde, për pendim të i thush, o Allah, unë u pendova tash, është që është janë dorën tënde. Allahu thot, thumë me tabë Allahu alihim, dhe më pas Allahu qëfar? I fali. Për kështë ka, është rëndësishme të kuptohë që, e të u betu pendimi si pendim, si që ka thonë Ibn Muflih, el Maqdisi, rahimehullah, thot, është ndjenja e keqardje së njerijut, për një vepër të keqe që e ka bën, mirë po thot kështu, jo për motive njerëzore, materialiste, po vetëm për hir të Allahut te bareke ve teala. Nëse njeriu e ka bën një të keqe, pa marr parasysh çka është ajo, dikush del prej kufrit, prej Allahu na rujt, është jo musliman, është i krishter ose ku ta di, dhe kthehet në islam, kjo është pendimi i madh dhe kthimi i madh. Po dikush nga një gjunah i vogël kthehet në rrugën e Allahut te barekotal, duhet ta falenderoj Allahun vetëm për ndjenjën e keqardhjes që e ka ndjej, që Allah unë e kam bërë sot dhe dje dhe pardje dhe me vite e voj këtë gjina, sot kam ardhe unë i kam thonë Allah këtë e lo për hirtantin, për ku gjatë jetër.
Andaj, pyetja si të pendohemi është, fillimisht, njihe veten tante. Kjo është sendi parë. Ai i cili nuk e njeh veten e tij, s'din prej çka të pendohet. Për këtë shkak, ballafaqona me këtë fenomen, ajo është njerëz të cilët flasin me gjuhën e melaçeve. Ose si me qenë në gjendjet me laqe. Pse? Oh. Nga mos njohje e natyres njërzore të kaj. Thot për nga mërë Allah sallam. Mos kishit bo ju gjynahe. Allahu ju kish marë juve. Ju kish shkatru dhe kish pru njërës të cilët do të bëjnë gjynahe dhe do të pendohen prej gjynahe të tyre. Do me thonë thjesht, po na thot për nga mërë Allah sallam. Mos kish qenë kjo natyra juaj. Kishin artë krijesa tjera, të cilat do të ndjejnë nevojë të kthehen Allahu te barekotale, dhe të kërkojnë prej Zotit të tyre xhellahu ala që o Allah, unë kam gabu, kjo është natyra jeme, falem ti mua, andaj për tu pendu, njihe vetën tëndë, kjo është gjëja e parë, gjëja e dytë, njihe Zotin tënd xhellahu ala. Ai që nuk e njeh Allahun, kujt i pendohet, si i pendohet, një i cili e mendon Allahun, Allahu na ruajt, walillahi al-mathalu al-a'la, si një xhelat, i cili vetëm pret që dikush të bjen gabim dhe ajta dënon, ky çfarë pendimi dhe bojë tek Allahu te barakotal, ose një i cili e njeh Allahun, vetëm si një i cili pranon gjithçka, pa vija të kuqe, çfarë pendimi ky li prej Allahu te barakotal. Andaj mendoj mos që njeriu ta njeh natyrën e tij njerëzore, nefsin e tij, si ka thënë Jusufi alayhiselam, wa anna an-nafsa la'amaratun bis-su, nefsi njeriu urdhnon për të keqe. E kur e di njeriu që nefsi i urdhnon për të keqe, a ka dikush i cili më mbulon këtë të këqija? A ka dikush i cili më mundson që unë të jetoj, më thojza, në harmoni me këtë të këqija cila do t'i bëj, po të kthehem dhe të pendohem dhe të ndjej keqardh? Ka dikush? Po si është ai? Ky i Zoti jon xhellahu ala, si është te barakotale? Du ta di robi që Allahu xhellahu ala është Zoti i ti fisnik dhe bujar. Është Zoti i ti i cili gëzohet me pendimin e robit të ti. E ne ke dëgju ndoshtat hadithin e pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam, ka thonë lallah eshedu ferahan bi teubeti abdihi, Allahu gëzohet më shumë me pendimin e robit të ti se sa njëri prej jush që ka dal me deven e ti. Fi ardi felat, në një tokë do me thonë të shkret. Shkretire madhe. Po, shkretire madhe. Fi ardi felat ka për qëllim që ky njeri, dhe kjo do me thonë është, mund t'i themi terminologji e beduinve, të cilët e kuptojnë ilustrimin e pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam. Për ta kuptuar ne, duhet të jetojmë në realitetin e sahabeve. Thot, sikur se njëri prej jush, i cili ka marrë deven dhe ka dalë në shkretëtir, kur themi për një beduin që ka ngarku mbi deven e tij diçka, dije se gjithçka që posedon ai në jetën e tij është ajo devja dhe ajo me cilën ka ngarkuaj. Domethënë, makinat tona, shtëpitë tona, pasuria jon, kapitali jon, gjithçka çka kemi ne, të mundet ta ngarkosh mbi atë deve, ne e kishim bë. Një sikurse ka baj ky njeri, ky beduin. Dhe më pas thot ka dal. Kur ka dal thot është lodh, ka rat flejin, nën hije në një druri dhe ka zon xhumi. Kur çohet nuk është devja. Nuk është devja, nuk është çfarë aty. Nuk është jeta ime. Çka kam fitu, çka jam raskapit, çka jam lodh, çka kam bë. E gjitha jeta ime është mbi atë deve. Edhe shpëtimi nga shkretira. Po, s'mund dalë. Se me hezë kom vdes. Vdes, s'mund dalë është pa atë deve. Në gjekhti ma. Me thonë, eksistenca jo, të pas Allah të varët e kjo deve. Ka shku. Qfar banë ki? Vetëm një moment, të asëqarojmë, dhe me thonë, shikuzve këtë qështje, se target e kena, për dhe me thonë ato që një ndoshtë e janë ateiz, ndoshtë e janë larkë fejes. Dhe me thonë, bëhet fjallë, shembullin të cilin e ka thonë për nga mesa ose. Një beduin ka hip ndeve me gjithë pasurinë e vetë, ka dosh me shku me një rrugë tjetër e cila ka shumë kilometre, shkretira është shumë e madhe. Edhe ka gjetë një dru, ka shku të pushojë të ai druni, e ka zonë gjumi, dhe me thonë ai druni, mi di shkretire shembull. Edhe kuru ka të shku, së është devja, opa, me hesë në kam, nuk i dilet fundi. Më nuk thi si dilet fundi, vdekja e sigur të ka. Së në zekhti më mbi 50 gradë Celsius. E vazhdo zë. Pak t'ja sëqaroj mba këta shikuzve. Kush ka dal, kush ka uthtu, e sidomos kush e ka provu mbi lëkurën e ti, klima shkretinore, e din këtë që e themun. Ma djetën e kur është shumë nxehtë. Ne dim sot do me thonë i nga ba që ndjeshëm. Shqitore së ndalmi. Zdalim kërkundi, do me thonë 4-5 orë ne i kemi njerëzit në karantinë për shkak në nxehtit matë. E kjo njeri tash,
Gjithçka që ka pat ka shku me një moment. Thot e kërkon devën e ti. Ku me e kërku devën e ti? Sa kërkon? Do me thonë, sot nëse flasim ne për vendet më me hapsirë të madhe në dynja, ku nuk ka banor, janë shkretirat më të mëdha janë botë. Po. Ne kemi banor në Siberi, edhe Lëvizje dhe po. Do me thonë ka ka që ta diun. Mirë po nëse marim shkretëtirat, shka jenë për shemull mes Mauritanis edhe Marokos, në Saharën e madhe, shohim se vit për viti, këto shkretëtira hanë qytetet tëra ose katunet tëra, po, me përhapjen në zgjerimin e këtë shkretëtira. E kjo njeri ka ranë këtë situatë. Thot, bjen pushon, dhe kur qohët e shetë devën bi kokën e ti. Gzimi i mathi ti, edhe pse është besimtar, e do Allahun, i mbështetur në të, thot o Allah, nga gëzimi i madh. Unë vetëm pa. Po. Ky u ka çu shtë shpijxhumi. Po. Edhe nuk është devja, edhe e pranon vdekjen si sigurt. Ka vdek, ka shku, shkri puna e tij. Edhe ulët. Po. Për një moment i del devja. Po, është devën. Edhe gëzimi i madh. Kokën dhe është devën që është kthy. Nga gëzimi i madh, thot o Allah, un jam Zoti jot dhe ti je robi. Thot pejgamberi Allahu se duke buzqesh. Akhta min shiddati al-farah. Ka gabu nga gëzimi shumë i madh. Merre këtë shembull, e thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahu gëzohet më shumë se sa ky gëzimin e robit të tij, se sa ky në këtë situatë. A e paramendon gëzimin Allahu te barekatu te ala? Do të thonë ky Zot xhella wa ala, ky bujar te barekatu te ala. Pret që ne t'i themi o Allahu ktheva, o Allahu pendova. Nuk shikon bagazhin tënd. Ti a mendon që ke bagazh më të madh të kufrit se faraoni, që ke bagazh më të madh të xehlit edhe të gjunaheve dhe ignorancës se Ebu Xehli? Para mendoja Allahu e dërgon Musain alayhis salam tek faraoni dhe i thot o Musa, idhep, shko ti dhe vllau jot dhe thoni atij qaule lejina, thoni fjalë të buta, ndoshta i vjen për kujtimin, ndoshta i vjen mendja dhe merr drohe prej Allahut. A çfarë gjunoi ka vllai ka vrarë faraoni? Çka s'ka ka robru një popull të tërë. E kupton? Andaj ka thonë, ky njeri jeton si të mund jetoje, vdes si të mund, do me thonë, unë e njalli, unë e bëjt vdese. Ka ka dasht e ka liru, ka ka dasht e ka vra. E pe... Në dhe Allah edhe për faraonit, në thojze, për thamë, ka prit pëndim, e ja kish pranu, nëse ish pëndu faraon. Vra se si fëmive dhe shumë më kapë. Ka bo? Do me thonë, nëse marim ne shembul tipik të një tiranije trant, është sistemi në cilin e ka kriju faraoni. Do me thonë, tri persone kanë qenë ai tre këndshi i këti sistemi. Faraoni, në krye të gjithë shkaj, Haruni dhe Karuni dhe Hamani. Këto tri persone kanë qenë shtyllat e këti sistemi tiranik. Madje Allahu, për si shembul të tiranis, e sjell gati se pas shumë faqeve në Koran, e gjenë shembul i tiranis, vjen faraoni. E Allahu, ati i ka dërgu për nga mërë, dhe i ka thonë pëndohu të kallahu të barakotë. Ti paramendoj, pejgamberi Allahu s.a.s. vjen në Safa dhe në Merwa dhe i thirë gjithë banor të Mekës. Mesin e tyre çka ka? Ka komargji. Mesin e tyre ka zinaqar. Mesin e tyre ka njeri i cili merë dhe jep kamat. Mesin e tyre ka vrasës. Mesin e tyre ka mashtruz. Pianet. Çkas? Mesin e tyre, ma djetë gjithë ata ishin mosbesimtara, po. Po thotë, kulu la ilahe illallah tuflihu. Thoni la ilahe illallah që të shpëtoni është forma më e lartë e pendimit dhe këthimit të kallahu të barakot të ala. Andaj, ky pendim i sinqirt me duhe mos të burojnë nga këto dy gjera. Njohje e vetës, pas të njohje Allahu të barakot të ala. Dhe si që ka thonin imam ibn al-Qayyim al-Jawziyja, men araf Allah bi esmaihi, wasifatihi, wa efaalihi, ahabbehu la mehala, ku shenjeh Allahun, me emrat e ti, Gjelle Gjelalu, me cilësit e ti, dhe me veprimet e tia, me dojë mos që ta dojë Allahun. Aj që e do Allahun, këto e në fjallë të mija, jo t'i ban kajimit, aj që e do Allahun, do t'i kthehet Allahut me pendim. Andaj me dojë mos që t'njihemi me vetën ton, dhe t'ulemi pak sinqerisht me Allahun të barek hotala, të regojmë se ku jemi në raport me të Gjelle Gjelalu. Hoq, ka shpesh fjallë, thonje, rrëth pendimit, rrëth këndërshtime e tjerë. Dikush thot, u pendova, prap fillova me mëkate. Më nuk do të pendojmë, se po ndjejmë sigur mu talë me Allah. Dhe më thonë, shumë mirë e cekjeti. Allah u gëzohet, kur dhe një rrëp, pendohet.
E tash ki fillon me namazar, e qon një muj, dy muj, tre muj, ama ja nisa pet me mëkate. E dhe thot, nuk pendo ama. Ka me vazhdu me mëkate, se kjo pëm... Pëm hanë. Pëm hanë, e di sigur mu, talë, si me bëha i gare me Allah. A po kuptam? Pa. Wallaj, ne i themi ati cili e ka këndjenjë pas pendimit, lumë për ty që e ke këndjenjë të keqardjes. Dhe thjesht është mashtrimi shejtanit, që kjo është talje me Allahun te barekatal. Për kundrazi, Allahu xhallahu ala e din brendsinë tënde. Allahu e din ndjenjën tënde kur ti e bën gjunahin ose pasi që ta bësh gjunahin. E jona është ne të luftojmë me veten tonë. Domethënë, të kuptojmë diçka. Secili mes nesh dhe Allahut kemi gjunahe që nuk i din askush përpos Allahut. Mirë po, është e rëndësishme që besimtari ta kuptojë një gjë. Në jetën tonë, me dojmos kemi vjet kuqe në aspektet gjunahit. Këto vijat e kuqe, ne i quajmë dalje prej fesë, se edhe dalja prej fesë është gjyna. E kupton? Po është gjyna i cili të nxjerr krejtësisht. Ne i vendosim këto vijat e kuqe trasha. Kjo si me na thon dikush, kjo pjesë këtu ka një shenjë ku thot kujdes ka mina. Njeriu i cili logjikon pak, nuk shkon të hije në atë fushë që ka mina, apo? Po. Pse se e din se mund të shkjele gabim dhe të përfundoj keq. Njëjtë është edhe dalja ka jashta këtyre kornizave me vijat kuqe. Këto vijat e kuqe nuk ju afrohemi, po brenda këtyre ne sillemi mes një gjunahi dhe tjetrit. Sot ke bën një gjuna, nesër ke bën një tjetër, po dikush prej nesh është i sprovuar me gjunahe të vazhdueshme. Dhe kjo është e keqe. Sepse dallon një njeri i cili dëgjon muzikë sot, edhe një i cili muzikën e ka lifestyle. Dallon një njeri i cili ku ta di unë, ka përgoju sot dika, edhe është pendu dhe ka ndjej keqardje, dhe një i cili përgojimin e ka stil tjetës, s'ka s'nalët. Nuk mund ndalët. Do me thone ka si kripa në ushqim. E, për ne si besimtar, është e rëndësishme mos ta bëjmë stil tjetës gjunahin dhe Allah të barekotar. Nuk bënd të njihet suna ose ajt tjetëri, vallaj, filani, a i cili e bënd këtë gjunah, ai që piraki. Po ata janë tu fol keq për mu. Jo, ti ke kon shkak pëse ata flasin për ty. Pse? Se e ke bo gjunahin pjesë natyres tante. Do me thonë, si me kon diçka me cilën unë njihem. Ai cili shanë TikTok, shenjë. Ai cili shanë TikTok. Ai cili në përkëm derin e njësë. Ai cili bankë. Pse Allahu të ka prunë këtë dynja? Me unë njoht me diçka e cila i dhronë Allahu të barakota? A për këtë kemi ardhën në këtë dynja? Për që këtë? Ky njeri i cili thot unë e kam bën një gjyna dhe jam pendu, pa e kom bën dhe jam pendu, i thot Allahu te bareke ve teala që ky vjen ditë gjykimit dhe i thot o robi, ti ke bën gjyna dhe je pendu, ke bën gjyna dhe je pendu, ke bën gjyna dhe je pendu, ta mbulova ty në dynja e tash ta kam mbulu në ahiret. Allahu akbar. Mirë, po ka kusht këto. Cili është kushti? Mbulimi i gjynahit. Me fjalë tjera, përderisa gjynahi nuk i shkel dy kufi, cilat janë, e para, nuk shkel hakun e të tjerve, se haku i tjerve është vije kuqe, nuk është dalje prej fes, ama është vije kuqe e rezikshme. Nëse unë ty të kam bë pa drejtësi, nuk është si me e bo një gjyna që është mesme dhe Allahut, sepse gjynahet që janë mesnesh dhe Zoti xhallahu ala, bazën e kanë falje. Gjynahet që janë mesnesh dhe të tjerve, bazën nuk e kanë falje. Allahu nuk e le atë të kalojë. Thjesht kështu. Për që këtë, për nga meri Allahu, sasë me dërgoj Muadh ibn Jebelin në Njemen, Njemeni në atë ko nuk ishin besimtar. Kishë një pjesë e voglë për ty në besimtar. Andaj e qoj si mufti, si gjykatës, e qoj si mësuës, e qon Njemen, edhe prej fjalve dhe porosive që i a thot, dhe kjo është hera e fundi që e sheh Muadhin, nuk e sheh më Muadhin radiallahu. Prej porosive të fundit i thot, ja Muadh, o Muadh, i të kidaot e lmëdhlum, ke frik, kujdes, nga lutja e ati të cilit i është bë pa drejtësi. Pa, i së është besimtar, e kupton, ani, ne jaham haku, një marim drejt, të këne nuk është kjo matematik, të ne matematika është qjelore, nuk është e kësaj dynjaje, kjo është shuaj është ashtu, unë e bëj këtë se Allahu donë nga unë që ta bëj këtë gjë, e për nga mberi Allah sëse mi thot, kujdes, nga lutja ati të cilit i shbo pa drejtësi. Pse? Tha sepse mes ti dhe Allahut nuk ka përte. Nuk ka përte. Nuk ka përte. Ama a i bon gjyna natë e ditë. Për diri sa ti ke bo pa drejtësin, diçka e cila
nuk ka me ty, e kupton, thjesht ke bë pa drejtësi, mes ti dhe Allahut nuk ka perdë. E në këto rrethana, besimtari e kupton që unë s'bën ta shkeli këtë vi, ajo është që t'ja ha-ha ku në dikuj tjetër. Dhe gjë e dytë, kullu ummeti muafa, tha të gjithë, i gjithë ummeti im, do të falen. Për pos kur? Illel mujahirun, për pos atyre të cilët e shfaqin gjinaj, e bëjmë publikisht. Allahu çfarë i thot ti robi? O robi, ta kam bulu në dynja, do me thonë, kjo nuk qenë ka gjyna që ka të bëj gjyna im me ty, po e kom bo me smej dhe Allahut, ta kam bulu në dynja, tash ta mbuloj dhe ta fali, do me thonë në akire. Pse? Se ti nuk e ke shfaq gjyna im publikisht. Dhe forma e shfaqjes gjynajt është, ja sot njerëzit kanë mundësi për t'i shfaq gjynajt, ja kur. Apo? Në Facebook. Salumen, po. A i bën një veje për e cila është gjyna me pajtimin e gjithë njerëzit që logjikojnë, edhe thot, vallaj, tjerët janë të folë, ti e ke shfaq gjynahin tënë ndaj Allahut e barë. Po, çka je të prit? Kjo është reagim normal, i natyrshëm i njerëzve. E për derisa njeri ju kujdeset nga këto dy vijat kuqe, me lejnë Allahut e barë e këtale, ajo ndjenë që e në qka e ndjenaj. Letë mos thot që është talje me Allahun, ja a. Pëndo, pra. Luft e vazhdush me jotja, me makatin dhe luft e vazhdush me jotja, me nefsin dhe shejtanin. Për shkak se armiku më i madh joni, nuk është shejtani. Shejtani është armik dytësor. Armiku jon është vetja jon. Lufta me veten tonë është e dhimbshme. Dhe shpesh këto dhimbjet vinë kësi forma. Dhe ikja nga ballafaqimi me realitetin, çfarë është? Vallahi dorzoj betejën, e kam humb, u kry puna, mot, është tallje me Allah, nuk pendohem. Pse? Se nuk ndjehem rehat. Kjo rehati, ky shqetësim që ti ndjen, pas pendimit, Allahu te baraka o teala, ka përmend në rastin e Sulejmanit alayhisalam, wa qalet namlatun, dhe tha një bubreca, i thoni bubrec ju? Po, po. Milingon. Po. Tha milingona, o ju milingona, hyni shtëpia tua që mos t'ju shkel Sulejmani dhe ushtria ti duke mos e vrejt. Kanë thonë ulemaja, Allahu e ka përmend shqetësimin e një milingone. Do me thonë 2 milimetra. E nuk e din shqetësimin e një robit Allahut i cili pendohet tek Allahu dhe ndjen këtë shqetësim dhe jo rahati? Jo, Allahu e din gjoksin, çka kanë gjoksat tonë. E din këtë shqetësim, e din se ti si e i rahatshëm me këtë gjyna. Edhe pse kur të pendohesh, bën atë luftën e brendshme tënde. Po kjo është diçka e vazhdueshme dhe duhet me insistu që unë do të luftoj me veten time përderisa shkoj. Ka thënë Sufjan al-Thauri apo Ibn Mubarak, nuk kujtohet, po më duket se al-Thauri. Nuk kam kurru, ose nuk kam shëru diçka më të rëndë se sa nefsi im, vetja im. Nuk shëru, ti sa e shëron, del një smundje. Ti sa e regulon një çështje, një problematik, një gjyna që e kepat, del një gjyna tjetër. Dhe ti gjithmonë jenë luftën tënde, luftën me vetën tënde, vazhdimisht, deri sa t'ja dorëzojmë shpirtin Allahut te barekuta. Në më dhëmë këshin nga hoxha, i e pendu, e ki që 2-3 muj këtë namaz, edhe prap kërëm më katë, mosu dorëzo. Asë si. Riktheu prap namaz. Vallaj, mosu ngrej durqë. Allahu Gjelle Gjelaluhu, a mendon se nuk e din atë deregjën cilën ka ra kjo njeri cili thot jam duke u dorëzu, për momentin e fundi thot ja, e bëj këtë për hirtë Allahu te barek. Well, Allahu kur e ka dërgu këtë pejgamber Muhammedin alaihi salatu wassalam, e ka dërgu për ne si njerës të cilët i kemi këto ndjenja. Unë edhe tia nuk i kemi këto ndjenja. Tia mendon dietar që ne i njohim dhe sahabet nuk i kishin këto ndjenja. Sot sahabet e kanë pranuar Islamin. Ka ardhur dikush nga tafër me të tyre, ju ka shkaktuar shqetësim saqë ka thonë, nuk e ka di çka të bëj. Po, po. Edhe ne me dojmos nëse ja kemi dhënë Allahu te barekotala besën, që unë do të jem prej atyre i cili falet. Le të jenë disa mëkate që unë asë se si s'mund t'ju afrohem, valla. Si ka mundësi që njeriu që thot la ilaha illallah ta lënë namazin? Si i qetësohet zemra që thirr si Allahut, të thret 5 herë në ditë, ndaj thotë nuk me na thirr neve në kafe dikush, në çaj, në ujë, veç në muhabet, veç selam me na dhan 5 herë në ditë. Hajde veç ulu pak. 5 herë ne me i thonë, s'kam mund, s'kam ko, nuk kam ko, kishim thonë, vallaj, 6 herë, 7 herë, i pëtë, mare, o vlo, sa herë është të më thirë, pa kjo thirës që na thret, nuk i thret tjerët, mu më thret, më thret mu më veçanti, e ty në veçanti, a tjetrin veçanti, pa ne, janë ne duhet, ti themi, o Allah, të përgjigjemi,
çka është, kur gja e kësaj dynjaje nuk barazot se sa thënja la haule o la kuvete illa billa, që njeriu të niset dhe t'i bindet Allahut me pendim të rrugë. Kjo, për i vjen në gjo mos dërzimi që të cilin e cekëm, si kur për shemë të mërë një si ilustrim, në boks kur je, dhe njëherë ta më shonaj, zban mu dërzu, nësi je në kohë, opton, vazhdo, opton, deri në fund edhe fiton në mesqin, opton. Realisht, ajo në boks t'i edhin jabon ting-ting, ajo ringi i fundit, po, gongi. Ashte dalja e shpirtit njeriu nga kjo dynjë. Andaj, ne me lejnë Allah, as në dorëzim. Thjesht neve Allah nuk na ka prunë këtë dynjë me u dorëzu. Ja, besimtari është i fort në bindjen e tij në Allahun te barekotar. Madje ne mendojmë se natyra jonë është aq e dobët sa s'mund t'i rezistojmë një gjinahi. Pa, a ky gjinah të cilin e ka zbukuru shejtani, është më i fort se ne me Allahun dhe me laqet që Allahu i dërgon për të na përkrah neve? Po ti je ushtar për ushtarve të Allahut, ti je rob i bindur ndaj Allahut. Pala tjetër kush është? Ka zonë kush është? Është vetja jote e cila turnon për të keqe? Është shejtani i cili e ndihmon vetën tënde atë aspektin negativ të këti për të abon një gjyna ndaj Allahut të barekota? Ka e ka pala tjetër? Nuk ka askënd, ti ke Allahun të barekota. Dhe kush ka Allahun, ka gjithka, dhe kush ka Allahun, ka gjithka, gjellewala. Dikush të të hoqë, nuk pëndohen sepse e një vetën teme. Prap dhe të bëjmë më katët atë. Jo, unës kisha thënë nuk e një vetën mirë. Mendojnë se e një vetën mirë. Ajo që ka argument për këtë që ka e themë une, është se njërës shumë më të këshi se kjoj cili e banë këtë pytje, janë pëndu dhe janë stabilizu në rrugën e pëndimit. Mirë po, këthimi ka Allahu, nuk është proces i cili bëhet në moment. Po në moment është ajo hapi i par i këthimit, po pas hapi të par ka shumë hapa, është maraton. Nuk është një shprint cilin e bëjmë ne edhe u kry punë. Është maraton i gjatë. Këtë dhe të nësë në e një vetin atë aspekt dhe me smuju në pa alkohol. Po. Smuju në pa smuju me shku në gjami 5 herë në dit. Këtë ju mirin i të folë, thot, ama e një vetin, ja, si smujmi bo këto vepra. I dëgjojmë në këto arsyje. Une e shokët si arsyje, do me thanë, thjesht si shfaqje të dobësi se një njeriu të i cili i është dorëzu një pjesët personalitetit të ti negativ, thjesht të të kjë ves, aqë shumë, do me thanë, ka thelu në mëkat ndaj Allahu te barekutaala, sa që është e pamundshme që unë dalë. Po unë thanë, nuk është ky realitet. Nuk them, është e lehtë. Nuk është e lehtë, do me thonë, ky muhabet që ka e bëjmë ne, përgjithsi është teorika, po? Po, dhe. Praktika nuk është e lehtë. Praktika ndryshe. Ne saher, do me thonë, me do gjuna që na duken thjeshta, po luftojmë me ato, natë e ditë. Shiko, vla, unë parë se përmenda diçka është thënien që ka thonë Ibn Kaimi. Pendimi është përzgjedhje prej Allahut. E unë shpesh e ilustroj me një shembull të përditshëm që ka kemi ne. Kur thret ezani, çfarë themi ne? Përsërisim pas muezzini. Ai thot Allahu Akbar, Allahu Akbar, ti përsërit pas atij. Ai thot eshhedu an la ilaha illallah, ti thua eshhedu an la ilaha illallah. Për shkak se kjo pjesa e përparme, dietar thon është pjesa teorike. Do me thon thot pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam, kur thret ezani, faqulu mithla ma yaqulu al muezzin. Thoni sikur se thot muezzini. Po tamam. Për pos ku? Kur thot muezzini, hayya ala salah. Hajde. Shpëtim. Në namaz. Në namaz. Hajde në shpëtim. Kur të thot e hajde në namaz, a duhet me thonë ti hajde në namaz? Jo. Ti thu la haule, wa la kuwete, illa billah. Nuk ka as një levizje, e as një kuvet. Kuve? Kuvet, apo fuqi. Fuqi, po. Ska levizje, e as fuqi vetëm se me Allahun. Thonë djetartë. Kur tash më thirja është praktike, është zbatim, ti thu o Allah, unë s'kam mundësi, edhe pse ndoshta kam abdes, ndoshta jam vesh bukur, jam parfumos me shku në gjami, po a i thot, haja ala sala, ti thua Allah, s'kam as një levizje, as një mundësi, as një fuqit, qohem për këtë zbatim të urdhrit, mënyrë praktike, vetëm se me ty, Allah. Që me fjalë tjera, gjdo levizje që e bëjmë ne, me qëllim për ta knaqë Allahun, dhe për ta hidhru shejtanin, nuk bëhet pandimën Allahu te barekote ala. Ne pa Allahun, s'jemi gjë.
Leula Allahu me hëtedejna. Kështu për nga meri sasem ju thoshte sahabeve, dhe ju thurte vargje, ju thoshte atyne, edhe ato ja këthenin për nga meri sasem. Thoshin, leula Allahu me hëtedejna, wala sumna, wala sallejna. Mos ishte Allahu nuk ishim udhzu, as kishim fal, as kishim agjeru. Pa Allahu ne s'jemi gjë. Do me thonë, pa Allahu në ti s'jemi gjë. E Allahu te barek o ta'ala, na ka prun këtë eksistencë dhe me Allahun, gjithë çka që na duket neve e pamundshme, bëhet e mundshme. Për këtë çka ky njerëz i cili është përpara kësaj kodre të madhe të një gjunahit, pas së cilës kodër nuk shet dritë, thot, halas, kjo është fundi më. Unë s'kam mundësi t'i boj pal, jam i dobët, ky gjina që 25 vjetë më ka lodhe, më ka shkatruhe, më ka bo, dije që me Allahun te barek o ta'ala, kur gja nuk është e pamundshme. Dije që me Allahun te bare kotala, gjdo kodër e madhe e gjunahit, jo që bëhet kodër e madhe e sevapeve, po bëhet lehtësim dhe lumturi për ti në dynja dhe në ahiret. Njeriu i cili e ndjen këtë keqardhje sinqerisht, dhe planifikon për të ardhmen, le ta dije se ky plan i të ardhmes nuk vjen pa Allahun. Andaj lyp prej Allahut të strehim. O zio, kiç ka i thot këto arsye, me besu fort fuqishëm në xhehenem, në dhëmbje në gjenemit, po Allah i nuk i thot vetit e një vetit një smuj. E, të friksohet, marav des, filon më një në mërë. Jo, unë e thonë, ajt kisht besu fort në gjenem, po edhe në gjenet, nuk i kisht thonë këto mobit, përshkak se si që ka thonë Allahu gjelluar. E i thot për nga merit Allah, sa se ne bi i badi, la imruj robrit e mi, për qëfar? En el gafur, el rahim, la imruj robrit e mi, o Muhammed, që unë jam Gafur falës, Rahim, i mëshirshëm, te barek o ta'ala. Në me thënë, ai kontakti i parë me Zotin tonë gjellu ala, me Allahun, është se për Hamiri Sasem po në thotë, e, Zotë juj e dishkush është? Zotë juj është falës dhe është i mëshirshëm. Në emrin Allahut el Gafur, ti e kupton që unë në natyrën time, si gjunah qarë, gjej strehim të këdikush i cili thotë, unë i fali gjunahet. Unë i fali gjunahet. Sa të që tjenë të ndojët? Arrahim, unë jam i mëshirshëm. Si e i mëshirëshëm? Jam i mëshirëshëm se nuk të shikoj pas gjunahit pasi që e pendu. Do me thonë, që e konti? Kjo natyra njerëzor. Natyra njerëzor në momentin e parë që ka mundësi për mbiteje, thotë më ka zohë kush je. Një ofë me ti. Mos më bon hoqë, as me laqë. Apo? Natyra njerëzor. Allahu te barek o teala, moment parë që Allahu thotë ti kan fali, ka falë dhe as njëherë, as gjën nga historia jo të ezis, ma nuk përmendet. Po thot Allahu, nebi e i badi enni enel gafur e rrahim, o enna adhabi, la imroj, që unë jam falës dhe i mëshishëm, por ama edhe se dënimi im është dënimi dhimshëm. Kjo është drejtësi Allahu te barakota. Allahu na falë dhe na mëshiron me mirësi prej ti, mirë po Allahu na dënon me drejtësi te barakota. Andaj ky robi cili është nisë këtë rukëtim drejt Allahut, krejt jemi të shku drejt Allahut, askush mund të thotë ta qoj dorën, vallahi unë nuk jam të vdek. Se kam plan me vdek. Ti mund të mos kesh plan. No, më vend me pa plan vjen ajo. E kupton? Pa plan, jo. Gjithë pas jemi nisë këtë rrugë, përfundimi është tek Allahu te barekuhu te ala. Hoç, është edhe një arsye, thotë kështu, shumë gjunoje kam bën. Ekstrem shumë gjunoje, nuk di nga t'ja filloj. Ma dje i kam harua gjunoje që i kam bën. Prej shumë gjunoje ka haru. Qëfar të bëjë, thë, si të pendohë? Si të për më pendu, dhe me thonë, këm pi alkohol, po pendohëna. A më ki shumë gjinoja ka më gjatë jetës. Si të pendohëna? Unë e përmenda pak më herët. Nuk e bo më shumë gjinoja se Ebu Gjehli. Me gjithat, për nga meri sasene, me e ka ndërlidh shpëtimin e ti me fjallin la ilaha illallah. Për këtë shka, një besimtari cili thot la ilaha illallah dhe fal namaz dhe thot unë i kombo gjithë të gjinoja, zdi më ku të kthejm, cilin gjina për para ta marrë dhe të pendohë. Po, themi pendimi i do tjeti përgjithshëm, Allah. I përgjithshëm, se, ne, atë gjithë gjinat i kinat numrume, vallaj njeri ju do të qëndronë për para Allahu te barek o te ala, dhe do të quditit me do gjinat që i ka ba. Ka dalë për e mendit, krejtësisht. Gjinat e sotit i harrojnë. Nga beri Allahu sasilem, njeri ju më izgjedhur. I dashuri Allahu te barek o te ala, i thoshte për nga beri të Allahu sasilem, o Allah ma fal atë që e di, dhe atë që nuk e di. Pa e dini sa gjunahi ne e bëjmë dhe harrojmë. Si i thati, sot e kemi bo. Kena harru. Rami e kena harru. Saba e kena bo. Në më sflasëm para 10 vite, në vizet. Do me thonë, ne kemi, do me bagasht gjunahëve. Po e lusim Allahun që me bujarin e ti.
me mëshirën e tit na falet në mëshiron. Wallahi kemi të bëjmë me një Zot bujar te barekau teala, i cili siç thash, nuk i kushton kur gjatë na falen e. Wallahi thot pejgamberi Allahu sasem, ka thon Allahu, o robi im, qofse gjunahet tua arrin lartësitë e qejve, un ti fali ato. Wala u bali. Shpak, qëto kina monal, lartësitë e qejve janë shumë të mdoja. Po, thot anan e sema, nëse gjunahet tua kën arrit lartësitë e qejve. Njeri hon është qielli par. Po. Kjo është ka e shohim. Neve na ka thon lartësi, ne mendojmë maksimumin, çka mund ta bën njeriu nga gjunahet. Maksimumin. Thot, nëse ti, o robi im, ke kaq gjunahe, cilat kam rrit lartësitë e qejve, thumme staghfirteni, dhe më pas më kërkove falje. O Allah, për çka të bëj falje? Për çka të lypi falje? O Allah, për këto kodrat mëkateve, cilat i di e si di, shumicën e nuk i di. Apo? Po. Ne zgjedhim një gjyna, apo? E zgjedhim një gjyna të cilin na duket shumë i madh në syt tona dhe kërkojmë falje për këtë gjyna. Edhe kështu duhet jetë. Mirë, po sa gjyna ne i shohim të vogla, po te Allahu janë të vogla. Apo? Ne themi o Allah, këto çka i dim na fal. Po edhe ato çka cilat janë shumë më shumë se sa që i dim, edhe ato na i fal. Allahu i tha pejgamberit Allahu sasem, o robi, qofse gjynahet tu arrin lartësitë e qejve, dhe më pas më kërkove falje, unë të fali ty, wala u bali e asë që mbohet vonë. Po çka, ne a i mangësojmë Allahut nga sundimi i ti nëse Allahut na fal neve? Ne zvoglojmë kvadraturën e gjennetlive në gjennet nëse Allahut na fut neve në gjennet? Çka ndodh nëse Allahut ne i pendohemi? Për kundrazi, Allahu gëzohet te barekau teala që ne ti pendohemi. Allahu don me gjithë këto gjyna, me gjithë këtë bagazh, don që ne ti kthehemi. Wallahi. Domethënë sistemi shpesh se ti je i kyçet në rrjetet sociale. Sot domethënë ne me këto rrjete sociale është paraqitur edhe fenomeni i hyrjes në islam të disa influencerave në dynjë, apo? Po, po, po. Edhe analiza shumë ta bëhen pse, çka është ajo që i shtyn këto influencera për me hyrë fenë Allahu te barekutaala. Mirë, po një analizë ana shkalot, për shkak se shumica analizave janë analista nga këndvështrim, janë analiza nga këndvështrimi materialist, tamam? Edhe normal ai i cili punon me dru nuk mund me dhon metal. Ai t'jep dru, ai kupton. Analizën e bën nga këndvështrimi materialist. Konkluzioni ka me kon materialist, i pastër. Mirë po harohet diçka. Edhe cilën mendoj se është një prej shkaqeve pse këta njerëz hyjnë fenë Allahu te barekutaal, është sistemi i faljes dhe i shlyerjes që është ndinin Allahu te barekutaal, që nuk është në asnjë fe tjetër. Qoftë fe abrahamike si hebraizmi edhe krishterizmi, qoftë fe tjera, nuk e kanë këtë sistem madhështor të njeriu i cili është gjynaqar. Pse? Se Allahu e merë njeriu si i tilë, si gjynaqar. Nuk don nga ne Allahu me raqe. Allahu don njerës. Po, da. Allahu thot, madje na thot për emri sase, mos ishi të tilë, Allahu ju kish marë, kish pru mes tjerë. Vend juve tjerë, po. Allahu na don të tilë, se kjo është thjesht është një njeri i cili lufton vazhdimisht me natyrën e ti, mos t'i bëj Allahu te barekutaala gjyna. E këto njerës i lecot e pranojnë dinin, unë mendoj është përshkak se shumë prej tyre kanë gjetë strehim në këtë sistem madhështor se si e paranon Allahu një njeri i cili ka bërë gjina Allahu te barekutaal. Ne shohim njerëz cilët kanë qenë degeneruar, ku ta diun kanë gjitha gjina që mund njeriu t'i përmend. Megjithatë, ka ardhur tek ne musliman si i penduar. A e pranojmë ne me kusht apo pa kusht? Wallahi pa kusht. Pa kusht. Kur Allahu e ka pranuar pa kusht, kush jam un? Ti kush zoja ti kusht? Allahu i ka thënë bojrum dinin Allahut. Thuaj la ilaha illallah dhe përqendron këtë rrugë. Do të shpëtosh. E ne shpresojmë që ata të shpëtojnë. Po, po. Nuk ka di kush që mund thosë ndalu pak ne i vendosim atë i kushte kët. Allahu te bareku teala ka bodinin e tij të lehtë, alhamdulillah. Alhamdulillah. Hoxha, kam dëshirë me trajtu pak më konkret çështjen e mëkatit. Po flas për mëkatet e mëdha. Se sa e di mëkatet e vogla si falen. Si, po. Shembull, dikush i përmendëm apo ndonjë të mëkatet e vogla. Ne e përmedim këtë kërkimin e faljes si form e mirë e afrimit të njeriut me Allah. Po çka ju bëjmë mëkateve të vogla? Në ndinin Allahut. A ka, do me thonë dikush, unë e pendohem për mëkateve të mëdha, po çka të bëjmë me të voglat? Themi, Allah është shumë e thjeshtë. Vetëm ti doj Allahun.
dhe bëhu rob i sinqerti Allahu. Tha për nga meri Allahu sallallahu alaihi wasallam, el umratu ila al umrati, wal jumu'atu ila al jumu'ati, was salatu ila al salah. Nga umreja në umre, nga xhumaja në xhuma, nga namazi në namaz, janë shlyrje të mëkateve përderisa njeriu ruhet nga mëkatet e mëdha. Ti ruajmë prej mëkateve të mëdha, Allahu në mënyrë automatike ti shlyr. Ka mundësi më të tregu çto për çto cilat janë mëkatet e mëdha? Mëkatet e mëdha: përgojimi, vjedhja, mashtrimi, sihri, zinaja, keq trajtimi i prindërve, zinaja, komari, alkoholi, tradhtia. Këto janë prej mëkateve të mëdha shkatruese. Madje pejgamberi sa sem ka thënë kujdes nga 7 mëkatet e mëdha shkatruese, shumicën prej tyre i përmendën në këtë, domethënë këtë numrim. Mëkatet e vogla, të cilat ne shpesh i bëjna përmes syve ton, përmes shikimit ton, gjërat të cilat janë mes te dhe Allahu te barekotan, ajo çka i shlyn, edhe pse në domethënë një varrëtie. Mëkatet e vogla kanë efektin e tyre negativ në formimin e personalitetit muslimanit. Për këtë shkak dietarët e kanë studiu këtë çështje dhe kanë trajtu çka nëse njeriu vazhdimisht natë ditë bën mëkate të vogla. Kan thonë nuk mbetet më i vogël, se nuk shikohet sa i vogël është mëkati, por kujt ia bën? Kujt ia bën këtë mëkat? Andaj më ai nuk është në syt ton, s'duhet më kanë më i vogël, duhet më kanë mëkat i madh. Të kthej në tepër, domethënë muslimani del në çarshi ose në mbrëmje dikun, edhe e pin një got alkool. Kthehet te shtëpia edhe ndjen keqardhje. Si të pendohet kjo domethënë? Duhet më marr abdes, dyre qat më fal. Edhe pak pak konkret. Procesi i faljes nuk ka ritual të caktuar për faljen e mëkateve. Megjithat, dietarët kanë përmend argumentet përgjithshme. Dhe kanë përmend disa shtylla ose kushte për të qenë pendimi i pranuar deri diku tek Allahu te barekotane. Kushti i parë kanë thonë, ndjenja e keqardhjes së njeriu për mëkatin që e ka bërë. Edhe ai ndjenja e keqardhjes. Po, të ne i thon pishmallëka, po. Po. Oh, pse e bën? Pse e bën? E han ajo nga mrenë. Po. Ne i themi kjo nga këndvështrimi islam është çështje pozitive. Është shqetësuese, ama është pozitive. Se tregon se ky njeri ka iman zemër. Se ka dikush e bën edhe s'nduk. Gajlen se ka. Jo, jo. Milion dollarë se ka ngajlen. Ne duam që ai pasi ta bën këtë gjina, ndjen keqardhje. Të ndjehet i shqetësuar pse ky mëkat ka hyrë në zemrën e tij. Çështja e dytë është që ky njeri të bëj një jetë që mos t'i kthehet atij mëkati asnjëherë. Më thonë, një jetë me mendje. Po. O Allah, unë e mo spi alkohol. Parë zi pita dhe mo kur. Po, kry kjo po. Dhe kjo shkon me vendosmëri. Andaj dietarët kanë thonë, me do e mos t'jeti vendost, që unë mo nuk e boj këtë mëkat i cilë e i dhronë Allahun të bareke, o të alë. Edhepse disa prej dietarëve kanë përment, si shtash ma herët, që kjo të bëhet për Allahun, jo për motive tjera. Për shembull, njëni ka pi alkohol. Kemi dy persona, të dy kanë pi alkool. Dhe për një ditë, të dy e lanë gjinahin, tamam? Dhe të dy falen, vinë xhami. Edhe pse është e çuditshme të falet edhe të pi alkool, pa do me thonë shimë ilustrativ. Po njëni e kalon alkoolin për shkak të kësaj ndjenje të pishmallokut. Kurse ai tjetri e kalon për shkak se mjeku i ka thonë s'bën me pi alkool. Themi dynjete. Shikimin ton është e njëjta vepër, lënia e kësaj pijes. Po. Mirë po, njëni shpërblehet për këtë vepër, e tjetri nuk themi dënohet. Nuk shpërblehet, por ama nëse në zemrën e ti ka pat dëshirë për ta vazhdu këtë gjyna, kjo është problematikë. E kupton, ne themi ja, ky i pari shpërblehet, madje thot Allahu te barekotale, ju bedilullahu, se jiat, Allahu u azëvencon të këqijat, me veprat mira. Nëse ky ka pat kodër me gjinahe, Allahu pas pendimit të sinqert, i a bon këto gjinahe kodër me vepra të mira. Andaj ky njeri, nëse ka shku në shpit vete dhe ka ndjej këtë keqardje, let ndalet pak me Allahu në t'i gjellë vahela. Du mu nëllë pak qëto. Pa. A, do shte me vazhdu? Jo, do shte me vazhdu vesh pak. Po, vazhdu. Let ndalet me Zotin e t'i gjellë vahela. Dhe let i kthejt ati me pendim të sinqert. Ti tha, duhet me marr abdesa, duhet me fal dy rekate. Nuk është kusht kjo. Po nëse i fal dy rekate thjesht ka vënë se pas një gjinahi kam shku tek vepra më e dashur tek Allahu te barekotal. Një gjë tjetër që e kam përmend dietart. Nëse ka bën një gjinah
mundësish ta bën një vepër nga natyra e atij gjinahit. Shembull, nëse ka përgoju dikant, unë e kam përgoju sunën me xhlis, ka pa 30 vjet. Po kam frikë që po i lypa halallëk mes në ndizet. Belaja do bëhet më e madhe. Atëherë çka bëj? Shfrytëzoj raste të tilla ku unë jam në xhlis, në cilat kam pat mundësi me përgoju, me lëvdu këtë vllahun tonë, me bëtu aparat. Me fol fjalë miradije për të. Po s'ka së mirë mas unë. Do me thonë, po, se kom ardhë në këtë podium, këtë po. Platform ku unë kom fol keq, tash më është donë mundësi, unë kam mundësi të flasë mirë, me njetë që Allahut ma falë më katin të cilën e kam bo, në këtë platform. Shumë është, shumë e qarë dhe më të me thonë dërdo. Një, dikush mundët me thonë, sonë këto i mbledhë pi pyetjeve pi në audionor që vjen edhe e formuloj pyetjen atë. Nuk ka diçka sajut, po. Se mund të më thonë dikush ai sunë është i saju këto. Jo. Po, kjo është çka i mbledhë unë. Thot kam bërë mëkat me një femër, jam penduar, por ende më ndër më kam të ajo femër. Oh. Do të thonë ka pas dhënë lidhje me ndaj femër. E kuptova. Është penduar, shkon xhami tash, po më ndër. Unë tash jam tut pyet ti. Po. Ky kontakti me këtë femën, është jashtë atyre vijave të kuqe? Normal, jashtë vijave kuqe. Ka shkel vijat e po, kuqe, pse? Se është haku i tjetër kujt, apo? Nderi i dikujt, nuk është më gjynah mes meje dhe Allahut. Ajo femna, kush do qoftë, është bije dikujt, është motra e dikujt, mund të jetë nëna e dikujt në të ardhmen. Po. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e dish rastin atij triut i cili ka ardhur te pejgamberi Allahu sallallahu alajhi wasallam, ka thonë ja Rasulullah, unë e pranoj Islamin kështu komplet si është. Ama ka një gjëna që të cilin s'ka mundësi ta lë. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, çfarë është? Tha zinaja. Moraliteti. Problem shumë më të përtrit. Do të thonë ne jetojmë në shoqëri të sot me fatkeqësisht në shoqëri ku në mënyrë sistematike promovohet amoraliteti. Ku në mënyrë sistematike promovohet degenerimi i trive dhe trejave tona. Ku në mënyrë sistematike është pru, në me thonë, kjo gjenerat që a moralitetin e shesë si send normal. Do me thonë, për kundrazi, moralitetin dhe ndershmërin e shuin si diçka të çuditshme. Jo atë të parë. E kështu që... Për nga mirë se në përgjigjën e... Po, për nga mirë se ose mi thot ati djalit, qka me ndonë po tishtë nana jotë? Me dika, po tishtë motra jotë. Është e dhimbshme. Fatkeqësisht ne sot kemi rënë në shoqëri ku më i thon dikujt po ti je motra, jo, thot se kom gajle. Apo? Po ti je që tregon për zhveshjen e njerëzve nga natyrshmëria e tyre të pastër. Andaj duhet me atë me punu që ta kthejmë natyrshmërinë e njeriu që kur ti themi po ti je nana jot, të ndjej dhimbja. Ne i themi këtij triu i cili e ka pat këtë mëkat ose kësaj treje që e ka pat këtë mëkat. Këtë mëkat nuk është në përkëmbje vetëm e nderit tënd. Është në përkëmbje nderit tënd dhe nderit dikujt tjetër, qoftë mashkull ose femër. Andaj ti nuk ke marrë në qafë veten tënde, ke marrë në qafë veten tënd dhe dikujt tjetër. Pa i thot unë u pendova, po mendjen vazhdoj ta kem te ai personi tjetër. Pendimi nuk do me thonë çdo herë vetëm zhveshje e petkut të mëkatit dhe ti mos ke histori me mëkatin. Ja, është zhveshje e petkut të mëkatit i cili shpesh sjell me vete simptome që her pas herë paraqiten. Pasojat e mëkatit. Mirë, po këto pasoje të mëkatit, kur ai thot unë kam këtë dashuri ose kam këtë simpati dhe vazhdoj të mendoj, themi që ti në veten tënde dhe zemrën tënde vazhdoj të kesh një vakum të madh të dashurisë për diçka ose për dikë. Po që se njeriu e mbushi këtë vakum me diçka e cila është e dobishme, sikurse është dashuria për Allahun te barekota. Ne dashurin për Allahun, zemrat tona e shohim si filter bazë. Gjithçka që filtrohet përmes dashurisë për Allahun kalon zemër. Gjithçka që nuk kalon këtë filter mbetet jashtë. Pa marr parasysh çka është. Ai është provu me këtë gjë, thjesht le ta mbush zemrën e tij me dashuri për Allahun te barekota. Këshilla ime është njihu me Zotin tënd. Thuj këti vlaut, ma kalzo kuptimin e surës El Fatiha, kaq. Unë e di, falëndrimi i takon Allahut, mëshirusit, mëshirbërësit, mendoje pak o vla, këtë namaz që e falë, pse Allahu na ka urdhru që në gjdo reqat të lezojmë surën El Fatiha?
për shkak se ka të bëjmë me dashurin ton për Allahun, për shkak se ka të bëjmë me shpresën ton në Allahun, për shkak se ka të bëjmë me çfarë, me mbështetjen ton në Allahun. Andaj ti thua ti, mi të rego dy gjëra, kuptimin e plotë të surës El Fatiha dhe kuptimin e plotë të surës Kul Huwallahu Ahad, për ta pa zbrastin e madhe në zemrën ton dhe këtë vakum që e kjenë dashurin ton dhe ndaj Allahun të barakot të ala. Surja El Fatiha fillon me Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdi nuk është falëndërim, është gjina që ne dalim në derset tefsirit dhe themi hamdi ndaj Allahut është falëndërim. Jo, në gjuhën arabe ka fjalë për falëndërimin, është shukur. Shukur. Apo? Mirë po dietarët kanë thonë, elhamdu lillah, hamdi i takon vetëm kujt? Allah. Vetëm Allahut. Që do të thonë nuk është falëndërim. Andaj dietarët e kanë përkufizuar në detaje, kanë thonë hamdi është falëndërim gojor, i cili bëhet me fjalë që jepet dikujt. Është falënderim gojor që jepet atij që të begaton vazhdimsi me maksimumin e dashurisë. Surja El Fatiha fillon me dashurinë e Allahut te barekatuh. Elhamdulillah. Hamdi o Allah takon që ti vazhdimisht mbegaton dhe jo vetëm se të falënderoj se të kam frikë. Jo se të falënderoj se kam interes. Jo se të falenderoj se ka mundësi me mdojtë diçka, të falenderoj me maksimumin e dashurisë që mund të ketë një njëri dhe Allah të barë këtarë. Andaj po që se mbush njëri ju zemrën e ti me kësi kuptime. Ska më mendime për me mëkate. Allah, mëkate të kaluara. Me lejnë Allah të barë këtarë. Një pitje, si në kam dëshirë pak të trajtoj me seriozisht bile ku mendua me ta parashtrua jo si me e kum pas një brengë si mos keq kuptohet pitja. Se ne e ndiqemi në këtë platformat, TikTok, YouTube dhe Facebook, pitja është vrasësit a i pranohet mendimi. A di pse thash ashtu ose? Se nëse thua po, nëse thot feja islame po pranohet, kam frikë që dikush do të... Hajta, ta marë, hajde, mështë i të kanë apo që këta vrasë hasmin, ose të vrasë në ejë musliman tjetër. E që këtë përqet edhe me dy menja të parashtoj këtë piti më përpër përpër. Fëmi kështu, nuk ka mëkat në Kur'an, për të cilin kanë ardhë aqë shumë kërcnime, në dynja dhe në ahiret, për veprimin e këti mëkati, si kur se ka ardhë për vrasjen. E njeriu të pafajshëm. Do me thonë, Allahu ka përmend kërcnim pas kërcnimi. Fejezauhu jahannam khaliden fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu. Do me thon shpërblimi i tij është xhehenemi dhe Allahu do t'i dhrohet me të dhe do ta mallkon dënim pas dënimi, saqë kanë thon dietart, nuk diin Kur'an mëkat për të cilin ka kaq shumë kërcënime të rënda, sikurse që është për rrasjen e njeriu të pavajshëm. Si ka mundësi që njeriu të merr shpirtin e njeriu tjetër? Edhe një njeri të Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma dhe i thao djali agjës për nga merit Allah unë kam bo një mëkat dhe tha du të pendohëm tek Allahu, tha që është kjoj mëkat, tha i zdojnë të ta kalzoj para tjere dheri sa insistoj Abdullah ibn Abbas ti kërkon një ilaç po s'ma të regon smundjen mu po, ne. Tha kam vra moti një njeri. Edhe tash ai është pendu, tamam, ka tregu pishmallëkun e tij. Abdullah ibn Abbas i tha shko se nuk di për ty falje, do me thonë shpagim për këtë mëkat. Për ndryshe Abdullah ibn Abbas i komentu si më një Kur'anit. I thonë habrul umme, është det në komentimin e Kur'anit librit të Allahut. E nëse ai thotë une, do me thonë analizoj gjitha argumentet dhe nuk gjej për ty rrugdalje, çështja shumë serioze, do me thonë është tepër, tepër serioze. Deri sa i largohet, Abdullah ibn Abbas i thotë, o filan, a ketë dika për i prindërve gjallë, nam, babë, kje dikant? A i thotë, ja, thotë, tamam, vazhdo. I thanë zënsit Abdullah ibn Abbasit, pse pyte për prindët? Tha se nuk di mëkat, se nuk di vepër, që ka mundësi t'ja shlyen mëkatin, si kurse bamirësia e ti ndaj prindërve vetë. Subhanallah. Këtu ka vra njëri, a i vërdon me një vepër, e cila mësi tona sot kur gjallë nuk është. Thuj nanës uf, rihe nanën, fol për para saj me zëtë lartë, fol për para babës, jep mendimet tua intelektuale se baba është, të, a thuni se lakju? Katunar, apo? Zdi baba, se baba ka jetu në katune, unë di ma shumë, se unë kam bo shkollë, edhe gjithmonë unë kom drejt flasë për para ti, apo?
e format ndryshme të mos respektimit ndaj prindërve, Abdullah ibn Abbas i thot nuk di vepër të mirë e cila ka mundësi me shlyj këtë mëkat, por pas respektimit ndaj prindërve. Andaj Allahu tha, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Vendosi Zoti yt që të mos adhurot askush përpos ti dhe ndaj prindërve, kush do qofsh, çfar do qofsh, me çfar do posti qofsh, fukara i pasur, i ri, i plag, grua, burr, çka do qofsh, o bil walidayni ihsana, ndaj prindërve të sillesh mirë. Urdhëri prerri Allahu te barekutaala. E ky njeri i cili thot, ai fal Allahu vrasjen. Ne themi Allahu fal çdo. Po do po se çdo do mort. Tash ka ndodh, ka hi shejtani ka ndodh. U ka bëj. Allahu fal çdo. Edhe tash ndjen keqardhe të mëdha, do më shku në xhami vras. Ish vras. Do më shku në xhami, do më fal, do më u bë musliman i mirë. Ai pranohet kjo. Cilin mëkat se fal Allah? A ka mëkat që se fal? Nëse vdes njeriu me të. Vetëm shirkun dhe kufrin Allahun te barekote. Po vdiq njeriu, ku ta diun? Hisi hindus. Po. Themi që për këtë njeri nuk ka vetë në gjennet të Allahu të barë e këta, nuk e falë Allahu. Po vdiq njeri ju besimtar me qëfar dolloj mëkati, themi ka mundësi që Allahu të falë. Ama, po që se kjo njeri e ka bo këtë mëkat dhe pendohet, qëfar dolloj mëkati tjese dhe mos besimin, në këtë dynja është pendu Allahu e pranon, edhe vrasjen. Me gjithë, do me thënë, duke pas parasysh reziku në qëti mëkati që e përmendë. Dhe hadithin e ke dëgju. Hadithin ati personi cili sa persona ka vra? 99. Jo, 100 ka vra. 100, po, me gjithë. Po. A i shkon të njeri, i thonë, shko të këfilani se është i badetgji. I badetgji, do me thonë, njeri i cili është besimtar, ama nuk ka dituri jo. Po. Dhe në hadith, për Ameri sasë në zjerë në pa, rëndësine marjes të fejës për njerëzve kompetent. Feja nuk mirët prej se cilit, i cili, mashallah, ka mjekrën e ma dhe ku ta dion, edhe e marim dinin e Allahut prej ti. Feja merret për njeriu të cilit i beson. A e çon ti makinën tënde në mekanik cilit si beson? Po si e çon veten tënde te dikush të cilit si beson? As se din kush është. Feja merret për din, për njerëzve të cilët kanë besueshmëri e para, që lidhet me devotshmërinë dhe e dyta kanë dituri. Tha Muhammed ibn Sirin, inna hadha al-ilma din. Kjo dituri është fe. Do të thonë është fe, përfundimi është xhennetu se xhenem. Fandhuru ammen të khudhune dine, kum shikoni nga e mërë një fejnë të uaj. Pre kujtë e mërë ti dinin tëndë? Pre kujtë e mërë dinin Allah të barekotat? E tash, kë njeri, shkon dhe e pyrë këtë njeri cilis është kompetent. Po, e shë besimtari mirë. Po, s'dinë Allah. Nuk di. I thotë, unë kam vranë 99 njërës. A ka pendim për mu? Pyrëtja e këti cili është kriminel, dhe realisht, me u takune me një njeri cili ka vranë 99 njërës. A dyshojmë sinqeritetin ati, se ndi parë, ki, ki, a pendohet, ki, o, vla, shansa s'ka. Edhe a njëri u ka mendu si ne. Ka thonë, s'ka për t'i pendim. Ka thonë, kur u ishin 99, se mos jenë 100. Njëri, s'ka pendim, a e kupton, e vret e datë. Mirë po, nga brendësia e ti, ka hangër veten e ti. Andaj, pyet dhe njerëzit e udhëzojnë drejt një njeri u i cili ka qenë dietar. Dhe kur shkon tek ai, thotë unë kam vra 100 njërës, a ka pendim për mu? Thotë pa dyshim që ka. Neve kjo na duhet. Pa dyshim që ka. Ban, do me thonë, kebo qëfar dolloj gjinaj. Allahu te bare këtë ale pranon pendimin. Me gjithë si që thash, efektet negative që ka pendimin. Ama, kë njeri dietari urt, e ka udzu këtë njeri në hapa konkret. Ne dum hapa konkret prej ati vlaut, prej asaj motre, e cila don t'i kthehet Allahut, ama nuk merr guxim, e han veten për brenda. Ne i themi Allahu don prej teje hapa konkret. Allahu don që ti ta bësh hapin e parë. Thot pejgamberi Allahu s.a.s. ka thon Allahu, nëse robi im më afrohet sa një pllumb, unë i afrohem atij sa një krah. Nëse robi im vjen tek unë duke ec, unë shkoj tek ai duke vrapu. Allahu don hapin e parë të jetë nga ne. Pastaj Allahu e merr përsipër çështjen tënde. Thot ky dietar i thot ti njeriu, me kusht që të largohesh nga vendin cilin i ke bo më katit. Largohu, po. Pse me u largohu? Për shkak se njëri ju, i thonë gjuhën e sot me familiarizohet, kjo prej anglishtës është, pa, me rethin ku jeton. Andaj i bon dosende si pjesë natyres ati. E ne pse janë gjinahe. Dhe në atë vend ka reth i cili të motivon në mënyrë direkte ose indirekte për të bo këtë gjinahe.
Nëse ne bin kësilloj shoqni, kësilloj rethanash, kësilloj vendi, do të ndjekim këshillën e këtij burri të urtë, këtij dietari, i cili i tha këtij vrasit të 100 personave: "Din nga vendi yt dhe shkon në filan vendi, se atje ka njerëz të mirë." Çka bëjnë ata? Ata të ndalojnë nga gjinat ndaj Allahut te bareku te. Rasti i këtij është interesant. Pse? Se ky niset, se ky ishte i sinqert në atë që e kërkonte. Dhe në mes të rrugës, ama bash në mes të rrugës, Allahu ia merr shpirtin. Dhe vdes. Dhe vinë me laqet e dënimit dhe me laqet e përgëzimit. Për t'ja marrë, se me laqet të cilat e marrin shpirtin janë dy llojesh. Me laqet dënimit të cilat vinë me dënim dhe me lajmërim të së keqes që do t'i ndodhë njeriu në të ardhmen, dhe me laqet e rahmetit dhe përgëzimit të cilat vinë dhe i thonë njeriu mos ke frikë. Ashtë gajle tua kanë baron dynja. Ti e të shku në vend shumë më të mirë dhe tek diku shumë më i mirë se sa ata që i kelon tek Allahu te barekotal. Andaj të dy palët e mëra që vijnë që t'ja marrin shpirtin. Po ku t'ja marrin shpirtin? Kto thon ne jemi dërguar dhe kto thon ne e dim që me laqet urdhin nuk e bëjnë dy. Bane bëhet. Kto thon ne të kthehemi pa me ja marr shpirtin, po kto po ne asit kthehemi pa me ja marr shpirtin. Un jam galloj yt, ti e din që un s'mund ta thej urdhnin. Atër polemizojnë dhe Allahu dërgon me laqe që do të gjykon me styre. Dhe gjykon kjo me laqe. Thot, do të amatim distancën nga vendi ku Allahu ka vendos që ajtë vdes. Deri nga piknisja ku është nisë. Dhe distancën deri tek destinacioni fundit. Cila distancë është më afer, ato me laqe do t'ja marrin shpirtit. Nëse është më afer vendit ku është nisë, me laqe të rahmetit t'ja marrin shpirtit. Nëse është më afer vendit nga i cili është nisë, me laqet e dënimit do t'ja marrin shpirt. Paramendoje. Edhe distanca që e mbulon njeriu nga vendi i gjinahit për në vendin e së mirës merret parasysh tek Allahu te barekot. Çaj centimetër, çaj hap. Çka ndodhën? Ky ka qenë një hap më afër vendit prej së cilit është nisë. Po Allahu a e len këtë gjendje robin e tij sinqert? Ka ndryshu ligjet fizike, hartën e gjeografisë, e ka afru, ka njëna anë, që kur ta matin, këtë distancë tjetë më afër vendit ku është nisë. Për një njeri, a e çanë Allahu tokën dhe indronë ligjet fizike? Po, për njeri unë që pendohet. E ne që s'kemi vras një? As një nuk ke vra Allah. Pse mos me ju këthy Allahu? Pse mos me bën namaz për Allahun te barekotar? Pse kjo motra jon që e do Allahun dhe bën namaz mos me umbulu për Allahun te barekotar? Çka e ndalon atë? Sa për xheneti subhanallahu. Për një hap o vlla njeriu e fiton xhenetin dhe për një hap Allahu na ruajt, njeriu hyn zjarr xhenemit. Për këtë shkak. Allah i dera e pendimit të Allahut është e zonë, Allahu na bëftë atyre që pendon. Hoç në tregim pendimit. A mund është me nëjë tregu, apo si ki? Tregimet, pendimit ka shumë. Shumë ka, po. Mirë po ka përmend një tregim Ebu Kudem el Mëkdisi, Ibnu Kudem el Mëkdisi në një liber të cilin e ka vequ për njërzi që janë pendu, njërës të famsh. Edhe kur hinë ledzon në ato, në atë liber, është interesant, se gjenë emrat njërzve të cilët ky njeri nuk ka qenë në rrugë drejt, çudit është si ka mundësi ky mos me kanë besimtari drejt. Ndërsa ti ke dëgju për atë vetëm fjalët më të mira, do me thonë prej shtyllave të diturisë, prej shtyllave të ibadetit, ky njeri ndonjëherë ka qenë gjynaqar. Po, ne. Dhe është pendu. Një prej tyre është El-Qa'nabi. A ke dëgju? El-Qa'nabi është shejhu Imam Buhariut. Do me thonë, është mësuesi Imam Buhariut dhe muslimit. Dhe transmeton prej tij edhe Tirmidhiu me ndërmjetësues. El-Qa'nabi, Abdullah ibn Muslim El-Qa'nabi, është dietar i madh, sa që kanë thonë disa prej dietarëve, si Yahya ibn Ma'ini. Yahya ibn Ma'ini është kritik i njohur i hadithit, do me thonë nga dietar të rangu të rand, shoku i ngushtë i Imam Ahmedit, thot nuk kam panë, ose nuk kam transmitu hadith, ose nuk kam marë hadith më të besushëm se sa hadithet këti imami, El-Qa'nabi. E ky njeri, i cili ka linë vitin 130 i zhretit, do me thonë, ka linë 20 vjetë për para se ndronë jetë imam Ebu Hanife, dhe ka linë 20 vjetë për para se ndronë jetë di prafërsisht imam Malik, rahimehullah, dhe është prej nxënësve më të afër të imam Malikut. Mes ti dhe imam Malikut ka 40 vjetë.
dalim mosh. Po. Me gjithat, Imam Maliku nuk krenohi me askënd ma shumë se sa që krenohi me El-Ka'nebi. Më thonë, ka në djetari math. I rangut math, sa që kur ka mungun me zhlisin e Imam Malikut, vendin e ti s'ka guzua s'kush me eza. El-Ka'nebi për para se të bëhet djetar ka qenë diçka tjetër. Ka qenë një lloj banditi. Gango. Pa. Dash. Në të filmat e rizë të tonë. Mirë po dëgjo që ka e ka ndru këtë imam. Një ditë prej ditëve, e ka pa një tur me njerëzve tu ecë. Ka thonë, që ka kanë këto? I ka thonë dikush, a është Shu'be ibn al-Hajjaj. Kjo është një nga dietarët e famshëm të hadithit, transmetuesve të njohur. Thotë, po, çka është punë e ti? Po, thotë, këto e nxënësit e ti. Thotë, gjithë këtë numër, thotë, po. Edhe del për para Shu'be, thotë, kush je ti? Ka thonë, unë jam Shu'be. Ka thonë, po, çka ke ti, çka këto njerëzit pasojnë? Ka thonë, unë, kallëzoj hadithet për amelit Allah, s.a.s. Ka nxjerë thikën. Ka thonë, ma tregon një hadith. Jo, para asaj ka thonë, ma tregon një hadith nga i dërguari Allah, s.a.s. Ka thonë, nuk je ti në gjendje për të tregu në hadith, si ju tregu i këtyre tjerë. Pa, dhe Shu'be ka qenë, me nxënësit e ti, njihet një historinë e muhaddithime si njëri i rrept, shumë strikt. Pa. Edhe te kaj s'ka mund se cili me ardhë, kallëzom hadith. Jo. Ka kushte për në ardhë. Ne jemi të volë për shekullin e 2 hijretit, në me thonë para 1250 vjetë. Thotë Shu'be, nuk jeti për hadith. E nëzjerë thikën, në ka në bi, dhe i kërcnohet për para gjithve. Kalëzë hadith. Thotë ta kalëzë një hadith. Ka thonë për nga mirë i Allah s.a.s. Me zinxhire ka tregu, deri të ki dërguari Allah s.a.s. Ka thonë i dërguari Allah s.a.s. Illem të stahje fësnama shiit. Nëse s'kje turp, bën gjithdush. El-Ka'nebi e ka hudh për para gjithve, thikën e ti, realisht, pse e ka tregu këtë, thuhet se pse e ka tregu këtë rast El-Ka'nebi, se njëni prej djemve të vetë ka thonë, pse nuk transmiton ti vetëm se këtë hadith nga imam Shu'be ibn al-Hajjaj. Dhe me thonë, ai është i qytetit tonë, ne kemi jetu me një vetë, ti e ke vetëm një hadith. El-Ka'nebi nuk e ka tregu gjithmonë këtë, ka thonë sepse Shu'be nuk duron të që unë tri ullur në mezhlisin e ti. Po njëni nga djemët e ti e ka tregu këtë rast. Ka thonë e kam pyet babën tim dhe më ka tregu këtë gjë. Shkon El-Ka'nebi në shtëpinë e ti, i thot nanës vetoj nan. Kur të vinë shokët e mi me cilët ne natën, pim. Jepu aty në ushqim dhe thoju që të gjithë alkoholin që e kam derdhë dhe se djali im më nuk është në këtë rrugë. Nga ky moment, El-Ka'nebi ka dal nga vendi i ti dhe është nisë për Medine dhe e ka shoqëru Imam Malikun 30 vjetë të plota. Largim për gjunajt, kjo është largim për gjunajt. 30 vite të plota, deri sa është tyrë në mosh, relativisht, mirë po nuk dilte për para tjerve të shpërndan diturin. E shëhë një andër. Thot e pash vetën ditën e gjykimit të ullur me gjithë djetarë që njifsha. Dhe thret një thirës dhe thot, qohuni se situata është vështirësu. Dhe gjithë u qohun, thot edhe unë u qova me ato. Po erdi dikush dhe më tha ti jo. I thash pse? Tha se këto kanë shpërnda që e kanë patë, dërsa ti e mban për vete, ullu. Dhe nga ky moment, El-Ka'nebi ka fillu, do me thonë si kurse djetar tjertë që ta shpërnda në diturin që e ka marrë nga Imam Maliku rahimahullah. Shkurtimisht, kjo është një rast. Kjo është një këshill për do hazëllarë që nuk më ndeshë. Wallahi, nuk e di si e mban fillimisht veten e ti me iman, se ky muhabet që ka e bëm ne, nuk është i dobishëm për ty, sa është i dobishëm për mu. E kupton? Unë, edhe ma merë mendja, gjdo është tjetër, i cili ka kësiloj muhabete, ka aktivitete që kanë të bëjnë me raportin njerëzve me Allah, e mban gjallë imanin e ti, po e mban gjallë edhe diturin që e ka. Shka këse dituria shuhet dhe zbehet, dhe harohet. E haron njeri ua që e kam su për para dyjave, mos flasim ne vite të tëra për para nesh, e haron njeri ju. Andaj, nëse dum të ambajmë këtë diturin gjallë, me dojë mos që të ambajmë këtë formë. Tuk e shpërnda diturin. O, gjallaj shpërblesë, për besmare, fëndejt e në knasht të folë për pendimin, Allah i në bëft për ative që pendove. Ja, Allah me amin. Kjo ke emisioni parë, për nuk të tjeti fundin me ti, dhe vazhdojnë në prapë, inshallah. Allah i trojt, inshallah. Selamat.